Ajo që kena të veçantë, kena mishin halal të freskët dhe pastërtinë e kena primare dhe pije alkoolike nuk mbajna dhe nuk i lejojmë të vinë me pije alkoolike. Jam Rexhep Makolli, punoj në këtë drejtim pothuajse 7 deri në 8 vjet. Dhe kjo Corner Burgeri pothuajse që është një vjet e gjys, është hap. Ajo që kena të veçantë, kena mishin halal të freskët dhe pastërtinë e kena primare. Dhe pije alkoolike nuk mbajna dhe nuk i lejojmë të vinë me pije alkoolike. Na shërbim classic burger, cheeseburger, chicken burger, double burger, double cheese, double chicken, me çmime të arsyeshme. 1,80 është klasike, 2,20 cheese, chicken burgeri 2 euro dhe free delivery. Po, edhe me porosia, free delivery kem na në Fushë Kosovë, jena afër Plus Minusit, rruga Besa Bes. Orari punës është prej orës 9 deri në ora 1. Kohë xhumas, kur të është koha e xhumas nuk punojna, t'haneve kemi pushim, do me thonë kemi mbyll t'haneve. Veç në kohë xhumas, do me thonë mos keq kuptum, jo gjatë ditës premte, po veç kohës xhumas, po veç kohë xhumas, nuk punojna, po thuj se një orë kena si kohë pauze, dhe po jena 4 punëtor, 2 paradite, 2 masdite, dhe punoj me delivery, do me thonë një delivery paradite, një delivery masdite. Po, deri tash nuk po thuj, nuk kena naj fare ankesë ose diçka. Kena qa mundet mu ka naj herë vonesa shkaku i ngarkesës që kena vonesa në delivery, po për mrena nuk kena hala naj ankesë ose diçka. Kryesisht jetë po thuj se këtë janë të knaqën, nuk kem ankesë diçka. Po skarën e kena me prush, jo me plen, çdo ditë vjen mishi freskët, nuk është që e kem që rrën shumë.